Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin e pasdites këtu në valët e televizionit Kombi. Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodheli kërkoi krye prokurorit Adriatik Lalla të bëjë të ditur periudhën që bëhet fjalë për trafik droge të forcave të armatosura. Reagimi vjen një ditë pas deklaratës së krye prokurorit shqiptar. Ministria e Mbrojtjes Mimi Kodheli ka reaguar me deklaratën një ditë më parë të krye prokurorit Adriatik Lalla rreth hetimeve për përdorimin e infrastrukturës ushtarake në trafikun e drogës. Kodheli kërkon Lallës të bëjë të ditur për cilën periudhë bëhet fjalë. Falenderoj prokurorin e përgjithshëm për përgjigjen pozitive që i ka dhënë kërkesës tonë për të investiguar. Do doja vetëm ta pyesin prokurorin e përgjithshëm për cilën periudhë bëhet fjalë. Ju faleminderit. Ju siguroj edhe një herë që bazuar në të gjithë aktivitetin, informacionet që ne kemi pasur, investigimet që kemi pasur, forcat e armatosura nuk janë pjesë. Akuzat e forta të opozitës për përfshirje të forcave të armatosura në Republikën e Shqipërisë në trafikun e drogës, që kryej sipas saj në rrugë ajrore, detyruan majorancën të kundërpërgjigjej ashpër. Ashpërsimi i akuzave mes palëve politike bëri që Ministria e Mbrojtjes të bllokonte me bllokje betoni dhe aerodrome të tjera në vend, si Luma Lasin në Korçë, apo dhe aerodrome të tjera që vijojnë të administrohen nga forcat e armatosura. 4 ish-polici janë bashkuar grevës së urisë, ndërsa greva vazhdon prej 7 ditësh në lulishten përpara kryeministrisë. Të ngujuarit kërkojnë rikthimin në përvendet e punës. Të larguarit nga administrata vijojnë prej 7 ditësh greve në urisë në qadrat e ngritura në lulishten pranë godinës së kryeministrisë, duke kërkuar rikthimin në punë. Gjendja shëndetësore e grevistëve rëndohet nga dita në ditë, ndërsa shumica kanë marrë disa herë trajtim mjekësor, por shprehen të vendosur për të vazhduar grevën deri në fund. Mes ditën e sotme, grevisti Edmond Idrizi pati probleme shëndetësore, ai u dërgua me një në spital për të marrë mjekimin e nevojshëm. Përfaqësuesi i shoqatës së policëve në lirim 2013 tha se grevës së urisë do t'i bashkohen edhe 4 policë të larguar nga puna, Ismail Elezi, Qamil Zhgaba, Shefki Lushaj dhe Bledar Kruja, të cilët kërkojnë rikthimin në detyrë. Shoqata e policëve në lirim pretendon se 650 punonjës policie janë larguar nga puna në kundërshtim me ligjin dhe të gjithë kanë përfituar nga gjykata administrative të drejtën për të rikthyer në detyrë. Zëvendës prokurori i përgjithshëm i antimafjes italiane mandoi tha se nuk ishte pasur informacion për avionët që bëjnë trafik droge. Ai premtoi se do t'i shtyë hetimet më tej nëse prokurori i Milanos i vërteton se ka patur raste të trafikut të drogës nga Shqipëria në Itali. Interesimi të medjave shqiptare për më shumë informacione në lidhje me çështjen e Divjakës, ku një avion me pilot italian tentoi të trafikonte drogë, ju përgjigj zëvendës prokurori i përgjithshëm antimafjes italiane Francesco Mandoi. Mandoi u shpreh se nuk ishte pasur informacione për këtë çështje dhe për avion të tjerë që bëjnë trafik droge. Ai sqaroi se ka marrë vesh ngjarjen 2 ditë më parë, ndërsa premtoi se do t'i shtyjë hetimet më tej nëse prokurori i Milanos vërteton se ka pasur raste të trafikut të drogës nga Shqipëria në Itali. Në Milano ka mundësi të dinë që ka më shumë fluturime. Për ngjarjen e Divjakës u informuam 2 ditë më parë, mund të marr vesh që po hetohet edhe për avion të tillë. Nëse prokurori më thotë që ka pasur raste të tilla, unë do ta çoj përpara çështjen. Problemi është që ne duhet të kemi informacion më të detajuar, komentoi Mandoi. Ai tha më tej se nuk ka asnjë informacion as për pilotin italian Giorgio Riformato. Nuk e njoh pilotin italian, nuk e di kush është. Ai sqaroi më tej se edhe nëse ka pasur shkëmbime informacionesh, kjo është bërë mes policisë shqiptare dhe asaj italiane. Në lidhje me sekuestrimin e aseteve kriminale, Mandoi tha se në këtë drejtim legjislacioni është i përshtatshëm, i duhuri. Informacionet janë sjellë nga Italia, janë shqyrtuar nga drejtësia shqiptare, janë aplikuar ashtu siç e parashikon ligji. Gjëja më e rëndësishme që duhet të bëhet është që të vinë informacione sa më të detajuara dhe të rëndësishme. Më herët, zëvendës prokurori antimafjes së Italisë, Francesco Mandoi, ishte pranishëm në takimin e prokurorëve të përgjithshëm të rajonit, ku apeloi për më shumë bashkëpunim mes prokurorive të vendeve të rajonit, por edhe më gjerë me qëllim luftën ndaj krimit të organizuar. Avioni i rënë në Divjak është kthyer në objekt turistik jo vetëm për të rriturit, por edhe për fëmijët. Këta të fundit po zhvillojnë ekskursion jo në vendet historike të vendlindjes, por në rërën e Divjakës ku ndodhet dhe avioni në fjalë. Avioni i rënë në rërën e Divjakës është kthyer jo vetëm në objekt turistik, por dhe vend ekskursioni për fëmijët të shkollave. Këta të fundit nuk po zhvillojnë ekskursione në vende historike, kulturore apo antike,
por zgjedhin pikërisht avionin e divjakës për të zhvilluar ndoshta dhe ekskursione të planifikuara. Ky është avioni që shkaktoi dhe që po shkakton mjaft polemika, por siç e shikoni, ai është kthyer tashmë në një relike. Nuk e dinte që një ditë prej ditësh do të kthehej edhe në objekt ulumtimi dhe për këta fëmijë shqiptar, të cilët ekskursionet tashmë i organizojnë në Bregdet për të njohur edhe me këtë avion dhe nuk shkojnë në qendrat arkeologjike. Pra, në fund fundit, nëse politika grindet për këtë avion, fëmijët vinë dhe nxjerrin fotografi dhe zhvillojnë ekskursione pikërisht përballë këtij avioni. Këta janë një pjesë e fëmijëve të shkollave nëntëvjeçare në rrethin Lushnje. Kanë zgjedhur avionin për ekskursion, ndërsa pohojnë se ishin kureshtar ta shikonin nga afër këtë objekt që për javësh po zhurmon nëpër media, politikën dhe rrjetet sociale në Shqipëri. Kemi ardhur për ekskursion për të parë avionin e rrezuar, ishim shumë të interesuar për këtë avion, po tani që e pam nga afër, na dëshira na u largua. Që ta shohim më mirë, edhe të ta shikojmë në afër, edhe të bëjmë foto edhe në deti dhe në avion. Ne bëjmë ekskursion në detin e Divjakës dhe në përmësim dhe për të parë avion dhe bëjmë sa më shumë foto. Neve erdhëm në Kastile sot për të parë avionin në drejt, se në përslagu nuk në duke se... Kreu i bashkisë Divjak, Fredi Kokoneshi, pohon se Divjaka nuk ka asnjë lidhje me këtë avion, i cili padashur është kthyer në relike turistike. Ai fton turistët të njihen me resurset e vërteta që afron Divjaka, masivin pyjor, prodhimet e boshme bujësore, lagunën dhe plazhin e saj. Absolutisht nuk më vjen mirë që pse duhet fokusohet me të madhe Divjaka, Divjaka, Divjaka. Absolut. Jam dakord, ka ndodhur është aty, le të merren gradualisht, të merret punën e vet, është duhet të shpreh drejtësia e të thot fjalën e vet, por sot ne ndodhemi prag të hapjes së sezonit turistik, në prag të eksporteve. Pse nuk shprehen këta që të flasin për eksportet e Divjakës? Divjaka është një nga eksportuesit më të mëdhenj të Shqipërisë për sa i përket perimeve. Edhe le të shprehin fjalë të mira. Edhe në këtë pikë un jam i shqetësuar që nuk dua të dëgjoj fokusin e Divjakës në lidhje me trafikun, sepse perimet tona do eksportohen në të gjithë Evropën. Avioni për disa javësh qëndron në rrë dhe ruhet me shërbim të posaçëm policor. Prefektura Fier zhvilloi sërish takim lidhur me planin kundër korrupsion. Sekretari i përgjithshëm Arben Çuko theksoi se në hartimin e masave antikorrupsion do të marrin pjesë ekspertë vendas, por edhe të huaj. U zhvillua ditën e sot me takimi i dytë mbi hartimin e planit të veprimit kundër korrupsionit 2014-2017 nga prefektura Fier. Sekretari i përgjithshëm i prefekturës Fier Arben Çuko në fjalën e tij theksoi se procesi i hartimit të masave antikorrupsion do të asistohet nga ekspertë vendas dhe të huaj, të cilët në bashkëpunim me specialistë të institucioneve vendore do të punojnë për hartimin e këtyre masave. Përparësia e qeverisë në këtë fushë përkon më së miri me kushtëzimet e vendosura nga Bashkimi Evropian për marrjen e statusit të vendit kandidat nga Shqipëria. Lufta kundër korrupsionit është një ndër 5 pikat që vendi ynë këshillohet të ndjekë me përparësi për marrjen e statusit të vendit kandidat. Po kështu, parandalimi dhe ndëshkimi korrupsionit është një detyrim që rrjedh nga adherimi i Shqipërisë në institucionet ndërkombëtare në luftën kundër korrupsionit, si Konventa e Kombeve të Bashkuara kundër korrupsionit, Konventa Penale e Këshillit e Europës kundër korrupsionit, Konventa Civile e Këshillit e Europës kundër korrupsionit. Në përgjigje të nevojave të reale të vendit për zhvillimin dhe pritshmëritë të ligjshme të publikut dhe partnerëve të ndërkombëtar, qeveria synon të ndërmarrë një përpjekje frontale në luftën kundër korrupsionit. Në këtë takim morën pjesë drejtuesit e institucioneve vendore si dhe ekspertë fushës antikorrupsion. Banorët e zonës Libofshës nuk furnizohen me ujë të pishëm, ndërsa të tjerët furnizohen vetëm 2 orë në ditë. Ata ankohen se uji është i rënë për shkak të fushës së mbetjeve urbane që ndodhet afër puseve të ujit. Prej shumë vitesh një pjesë e mirë e banorëve të fshatit Libofsh, një nga më të mëdhenjtë e kësaj komune, për rreth 11.000 banorësh, nuk furnizohen me ujë të pishëm. Sikut mos mjaftonte ky fakt, edhe pjesa tjetër e banorëve jo vetëm furnizohen vetëm 2 orë në ditë, por sipas tyre uji që vjen nëpër çezma është i papishëm, po sipas banorëve uji është i rënë dhe nuk mund të konsumohet.
Shkaku i kësaj gjendje, thon banorët, është ekzistenca e fushës së mbetjeve urbane pranë pusit që furnizon këtë fshat me ujë të pishëm. Mbetjet e shumta depozitohen dhe digjen fare afër puseve të ujit, dhe sipas pretendimeve të banorëve, kjo sjell ndotje të shtresave ujore. Tani nuk është i pishëm, themi atë kesh, jo se i duken pa pastërtira gjëra kështu. Është i pastër, po është pak i rënd. Libofsha brenda po të flas nuk ka ujë të pishëm. Dhe erë edhe gjerë, po flas për Libofshën nuk ka ujë të pishëm. Kjo edhe para 15 vjetë që është bërë i Salim tubësh, tubët janë bërë mizerabël, janë mbrarë nga nafta, andej me shmim ke për arsyshti, u morën që andej dhe u vunë këtu, por nuk u përdorë asë njerë ujtë për të pirë. Atërë, tek pasini ujtë grumbullojnë dhe mbetje të ujtë. Po, si, edhe janë si logaritë të ti, pijet aj ujtë pasën dhe, dhe si kur të ketë, aj nuk pijet, sepse aj janë mbetje të asovat jetë, tërë do të pislejet shtëpive pastrimit, grumbullohen atje, kështu që s'ka. Në komunën Libofsh, askush nuk je përgjigje. I kontaktuar me telefon, kreu i komunës Libofsh është përgjigju gazetarve se ka një vendim këshilli për këtë fush, mbetjesh urbane. Po si pas ti, nuk është konstatuar ujë ndotur, si pas analizave të kryera. Nga ana tjetër ai ka shtuar se fshati furnizohet me ujë, sipas një grafiku të përcaktuar, ndërsa po merren masa për të furnizuar me ujë të pishëm dhe pjesën tjetër të banorëve që prej vitesh nuk janë futur në rrjetin e ujësjellësit. Nxënësit e klasave të para të institucionit arsimor jo publik, flatrat e dijes përjetuan festën e abetares, voglushët nëpërmjet një buqete shumë gjyshe me këngë recitime për sollën tek të pranishmit kontributin e këtij institucioni arsimor jo publik në edukim dhe dije. Nxënësit e klasave të para të institucionit arsimor jo publik Flatrat e Dijes festuan ambientet e teatrit Bylis festën e abetares. Nëpërmjet një aktiviteti madhështor, vogëlushët përcollën të pranishmit një buqet me këngë recitime. Drejtoresha shkollës nënvjeçare Donika Jorgaçi në fjalën e saj falenderoi prindrit, të cilët ju besuan stafit të mësuesve edukimin e fëmijëve të tyre. Sa fëmijë që shikoni ju sot në sallë janë krejt të veçantë. Këta fëmi sot janë në botën e tyre. Këta fëmi sot me zipresin që të shpalosin për para nesh të tëna dijet e fituara deri tani. Unë i këshiloj këta fëmi, duaj e një gjurë shqipe, sepse ajo është gjuha jo, është gjuha e nënës, është gjuha e gjyshëve, është gjuha e së gjyshëve, është gjuha me lashtë në Europë. Do të këshiloja gjithashtu, dhëndeni në kujtes emrin e mësusit të klasës së parë, mos harroni furrata. Një vlerësim i veçantë gjatë kësaj feste shkoi për mësusit të cilët kanë dhënë kontributin e tyre në edukimin e brezave të kësaj shkolle ndër vite. Unë të ka model, mësuesja ime e parë, ju fole e dijes, unë shtegëtar. Mësuesja ime e dashur, e klasës së parë, le të shkoj vite, ti për mua mbetesh margaritar. Ky aktivitet u përshëndet dhe nga specialisti i programit zhvillimit në drejtorinë rajonale arsimore Fier. Dua t'ju falenderoj profesorët të shkollës publike Flatrat e Dijes dhe vërtet do t'ju uroj suksese në botën e dijes, drejt rrugës së dijes. Po ashtu, nuk do të lëm pa përmendur dhe t'ju uroj gëzuar festën abetares këtyre fëmijëve kaq të talentuar dhe është vërtet e rëndësishme që një aktivitet, dhe aktivitetet e tjera të pasojnë më tej. Një zëri vogëlushët të cilët lan pas abetaren dhe të përgatitur për gjuhën amtare,
Falenderuan dhe presidentin e shkollës Viron Gega për krijimin e infrastrukturës moderne për edukimin e tyre. Presidenti ynë për ne shumë më ndonë, shkolla jonë moderne e bukur si gjithmonë. Pra ndaj në zërë të themi, presidenti Zoti Viron! Lëm pas zhvillimet në vend dhe kalojmë në arenën ndërkombëtare. Zgjedhjet e fundit për Parlamentin Evropian vazhdojnë të shkaktojnë tronditje në politik. Pas doriqes kryeministrit të Belgjikës, presidenti i Francës ka thënë se duhet të rishikuar politika e BE-s. Kancelarja Gjermane Angela Merkel e përshkroi për krahjen në rritje për ekstremin e djathtë dhe partitë euroskeptike në zgjedhjet e BE-s si vajtuese dhe përgjigja si pasaj do të ishte përmirësimi i ekonomisë. 13 e Parlamentit Evropian, Qendra e djathtë, e majtë dhe Bloku Liberal ende përbëjnë shumicën, por kanë humbur vende të cilat u kanë kaluar partive që janë zotuar të reduktojnë pushtetin e BE-s apo ta shfuqizojnë atë tërësisht. Kristian Demokratët e CDU-s të Angela Merkel fituan lehtësisht 35% të votave në Gjermani. Në Francë, pasi fronti kombëtar i ekstremit të djathtë siguroi 25% të votave, duke u referuar rezultateve paraprake, presidenti francez Hollande zhvilloi një mbledhje urgjente të kabinetit të tij. Nuk pati një reagim të menjëhershëm, por kryeministri Manuel Valls e përshkoi zgjedhjet si një tërmet politik dhe u tha gazetarëve se Europa ka nevojë për një orientim tjetër. Hollande nga ana e tij ka deklaruar se BE duhet të reformojë dhe reduktojë pushtetin pas rritjes së mbështetjes për euroskeptikët dhe partitë ekstremit të djathtë. Në një fjalim televiziv, zoti Holland, mbështetësi devotshëm i BE-s, tha se Unioni është kthyer në një institucion të largët dhe të pakuptueshëm dhe kjo sipas tij duhet të ndryshojë. Europa duhet të jetë thjeshtë, e qartë, efikase, aty ku duhet dhe të tërhiqet nga diçka nëse nuk është e nevojshme, deklaroi Holland. Ai tha gjithashtu se Unioni e ka kaluar krizën e eurozonë, por me çfarë çmimi? Me disa masa që kanë çuar në dekurajimin e qytetarëve. Kur liderët e BE-s të takohen të martën, unë do të riafirmoj qëndrimin se prioritet është rritja, vendet e punës dhe investimet, shtoi presidenti francez. Në Britaninë e Madhe, UKIP mori 27% votave dhe kjo është hera e parë në një shekull që një parti tjetër veç konservatorëve apo laborizve fiton zgjedhje në Britaninë e Madhe. Kryeministri britanik David Cameron, partia e cilit humbi 7 vende nga këto zgjedhje, tha se votuesit janë thellësisht të zhgënjur me Europën dhe se mesazhi tashmë u mor dhe u kuptua. Pavarësisht fitorëve të euroskeptikëve, Barroso kumbulli se bloku pro-BE ka shumicë solide dhe funksionale. Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka lënë të kuptohet se grupi i saj parlamentar nuk do të ketë si prioritet zgjedhjen e Jean-Claude Juncker në krye të Komisionit Evropian. Në listën e kandidatëve përfshihen kryeministria e Danimarkës si dhe homologu i saj finlandez. Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka lënë të kuptohet se nuk mbështet plotësisht Jean-Claude Juncker në karrën e tij për kryetar të Komisionit Evropian. Juncker është kandidat i Partive Popullore Evropiane dhe Qendrës së Djathtë. Megjithëse fitoi me shumë vende në Parlamentin Evropian sesa grupet e tjera, Merkel tha se Juncker nuk ishte faktori i vetëm për t'u marrë në konsiderat. Bashkë me ish kryeministrin e Luksemburgut, në garë janë dhe kandidatë të tjerë jashtë Parlamentit Evropian, përfshirë dhe kryeministren socialdemokrate të Danimarkës Helen Thorning-Schmidt. Një tjetër emër i përmendur më shumë së fundmi është dhe kryeministri i Finlandës, Jyrki Katainen. Ai ka lajmëruar se do t'i jap dorëheqjen duke shtuar spekulimet se ai është kandidat potencial për kryetar të Komisionit Evropian. Si kandidat i mundshëm është përmendur edhe kryeministri i Letonisë, Valdis Dombrovskis. OSBE ka vlerësuar si pozitive zgjedhjet në Ukrainë. Presidenti sapo zgjedhur Poroshenko është zotuar të rikthejë qetësinë në lindje të vendit. Aty vazhdojnë ende luftimet mes forcave qeveritare dhe milicëve prorus. Zgjedhja e manjatit të çokoladës Petro Poroshenko si presidenti i Ukrainës është shpallur si e drejtë nga vëzhguesit ndërkombëtar. 48 vjeçari doli fitues që në raundin e parë në zgjedhjet e ditës së diel. OSBE-ja tha se aktivitetet armiqësore në lindjet vendit nuk kishin vënë në rrezik legitimitetin e zgjedhjeve. Koordinatori OSBE-s, Joao Soares, tha se në Donetsk asnjë vend votim nuk u hap dhe ky është një problem i madh. Megjithatë, kjo nuk minoi procesin zgjedhor pasi pjesëmarrja në votime ishte shumë e lartë. 60% e ukrainasve morën pjesë në votim, duke detyruar dhe Moskën të shprehet pro bashkëpunimit me Kievin. Kreu i ri i Bashkisë së Kievit, Vitali Klitschko, tha se tani do të kërkojë protestuesve pro-europian që të largohen nga sheshi i pavarësisë.
Rezultati përfundimtari, zgjedhjeve do të shpallet në 1 qershor dhe brenda 30 ditë do të zhvillohet ceremonia e betimit të presidentit të ri. Meher pas kësaj, Poroshenko ka thënë se do të vizitoj Donbasin për të përmbushur premtimin e tij gjatë fushatës së rivendosjes e kontrollit në linjet e vendit. Megjithatë, kjo detyrë duket tepër e vështirë me luftimet që ende vazhdojnë. Ushtria thotë se ka marrë në kontroll aeroportin Donetsk pas 2 ditë luftimesh me rebelët prorus. Të paktën 30 persona janë vrarë në këtë qytet që prej ditës së diel. Ushtria nigeriane ka njoftuar se ka gjetur vendin ku ndodhen 200 vajzat muslimane të marra peng. Megjithatë, ushtria thekson se nuk do të përdori forcë për t'i liruar ato. Një zyrtar i lartë ushtarak nigerian ka bërtoditur se ushtria e di vendodhjen e më shumë se 200 vajzave të marra peng nga grupi terrorist Boko Haram, por ka përjashtuar mundësinë e përdorimit të forcës për t'i shpëtuar ato. Shefi i shtabit të mbrojtjes ajrore nigerian Alex Badek është cituar të ketë thënë se forca është mundësia e fundit për lirimin e tyre. Përpjekjet për shkëmbimin e vajzave me të burgosurit nga grupi Boko Haram ka dështuar për arsye të panjohura në minutën e fundit. Kanë kaluar 7 javë që kur militantët e Boko Haramit morën peng më shumë se 200 vajza në një shkollë të mesme në Chibok. Deri më tani, dihej shumë pak për vendodhjen e tyre, apo për atë se çfarë po bën ushtria për t'i shpëtuar vajzat. Pengmarrja shkaktoi zemrim në bashkësinë ndërkombëtare, e cila u mobilizua dhe ushtarakisht për gjetjen dhe shpëtimin e këtyre vajzave. Sot është mbyllur votimi për presidentin e ri të vendit në Egjipt. Sipas anketave, në këtë post pritet të konfirmohet i shefi i ushtrisë Al-Sisi. Në Egjipt po votohet në ditën e dytë dhe të fundit për zgjedhjet presidenciale. Zgjedhjet bëhen një vit pas rrëzimit nga pushteti të Muhammed Mursit, i cili ishte edhe presidenti i parë i zgjedhur në mënyrë demokratike. Mursi u largua nga pushteti pas protestave masive kundër tij. Njeriu që drejtoi grushtin e shtetit, ishte generali Abdel Al-Sisi, pritet të fitojë më lehtë këto zgjedhje. Ai ka vetëm një kandidat kundërshtar, politikanin Jamdin Sabahi. Mbështetësit e tij thonë se Sisi është një lider i fortë për të cilin ka nevojë Egjipti në këtë kohë të vështirë. Kundërshtarët e fajsojnë atë për grushtin e shtetit ndaj Mursit dhe protestave, gjatë të cilave janë vrarë qindra mbështetës të Mursit dhe mijëra të tjerë janë burgosur. Human Rights Watch raporton se më shumë se 20.000 persona në Egjipt janë ende në paraburgim. Libri i rekordeve Guinness ka konfirmuar një rekord të vendosur në Budapest, Hungarisë për kullën më të lartë me Lego në botë. Kjo arritje, sipas kreut të Bashkisë së Budapestit, pritet të shtojë numrin e vizitorëve në qytet. Një rekord i ri botëror është vendosur në Hungari për kullën më të madhe me tulla Lego. Kulla është 34.76 metra e lartë dhe ka hyrë tashmë në librin e rekordeve Guinness. Kulla u ndërtua nga disa nxënës shkollash me rreth 500.000 tulla Lego. Me pak centimetra më e lartë, ajo ka arritur të marrë titullin e rekordit kullës ndërtuar në Milltown të Delawareit në SBA. Kulla me tulla Lego u ndërtua pranë bazilikës së Shën Stefanit në Budapest. Kryetari i Bashkisë së Qytetit tha se ky rekord mund të ndihmojë në promovimin e Budapestit në botë. Një bostan 43 kg është kurorëzuar si më i rëndi në botë. Ai është prezantuar në festivalin e bostanit mbajtur në Pekin. Më shumë se 15 bostan dolën në finalen e garës së përvitshme që ndahet në 4 seksione për peshën, ngjyrën, ëmbëlsinë dhe formën. Një juri ekspertësh nga gjithë Kina dhe në mendimin e tyre profesional. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.